Pra në raport me kodin doganor që është në fuqi, është përthuaj se 6 fish më shumë, dhe kodi aktual që është në fuqi, pra është i miratuar qysh në vitin 2008. Pra ka tashmë 15 vite që nuk ka ndryshuar dhe është koha që të përshtatet me direktivat më të fundit të Bashkimit Evropian, si që thatë dhe ju i ndëruar kryeministër. Ky projekt kod doganor dhe i akcizave siguron pra një kornizë gjithë përfshirëse për rregullat dhe procedurat doganore dhe përshtatet me zhvillimet e fundit në fushën e tregtisë dhe përdor mjetet moderne të komunikimit duke siguruar një sistem plotësisht të automatizuar. Ka 6 libra, gjithsej, pjesë e këtij draftit kodit janë ligji i doganës, ligji i akcizës, ligji për kundërvajtje doganore, ligji për administratën doganore, ligji i lirimeve, si dhe libri për dispozitat kalimtare. Në përputhje me zotimin ton, si që kemi paralajmëruar në fillim të këtij viti, po e bëjmë reformën pensionale. Qeveria e Kosovës po ndërton një sistem pensional solidar dhe të barabartë, që garanton pensione stabile dhe kujdeset për pensionistët. Kjo skem e zhduk dallimin dhe marginalizimin. E u garanton qasin të mirat sociale të gjithve. Këtë duhet ta bëj Republika dhe këtë po e bëjmë së bashku. Ka pasur një diskriminim në aspektin që është mbajtur pravu si kusht për 15 vite stazh pune, mirë po nuk janë marrë parasysh rrethonat e largimit të dhunshëm nga puna të atyre që kanë qenë duke punuar pra që nga viti 1989 dhe më pastaj me hyrjen në fuqi të masave të dhunshme. Dhe si rezultat i largimit të dhunshëm, kanë mbetur shumë persona, shumë punëtor të cilët kanë kontribuar ndoshta me 14 vite e 19 muaj, për shkak të largimit të dhunshëm s'kanë arritur pra ta plotësojnë kushtin prej 15 vitesh. E me këtë rast, me këtë ndryshim plotësim të këtij ligji, ne po e zhbëjmë atë diskriminim, sepse do të mundësohet që për periudhën që nga koha kur janë larguar nga puna deri më në janar 99, pra tu llogaritet drejt plëtsimit të kushtit prej 15 vitesh, ndërsa lartësia e pensionit pastaj do të caktohet bazuar në vitet që kanë kontribuar në fondin pensional. Pra do më thonë, hiqet ky diskriminimi i prerjes, ku dikush ndoshta edhe për një muj s'ka arritur ta plëtsoj kushtin, ne me këtë po e heqim këtë diskriminim duke o amundësuar që ta llogarisim edhe periudhën prej kur janë larguar nga puna. Parashihet që të përfitojnë janë rreth 104.000 persona që do të plëtsonin kushtin, pra për të përfituar nga ky ndryshim plotësimi i këtij ligji, megjithatë duhet të përllogarisim ose duhet të marrim parasysh që disa edhe mund të kenë ndruar jetë, mos i ngjall, disa edhe mund të mos kenë arritur ende moshën e pensionimit, andaj vlerësimet tona janë që parafërsisht aktualisht në skemën e pensionit bazik duhet të jenë rreth 70.000 persona që marrin pra nga pensioni bazik, por që realisht do duhet të kualifikoheshin për pensionin parcial kontribut pagues të moshës.